Dhe loja mund të filloj nga mesi fushës, të parët nisin lojtarët e fushë Kosovës. Rahim Lavale ka mundësinë që gjua, i plasën goditin e fuqishme, por kjarë nga porta përpëndën. Tentimi parë në këtë ndeshë nga skuadra e fushë Kosovës. Atërështë do të ishte motivi madhë për ta që të afroshin edhe me ekipe tjera. Nuk është dalim shumë i madhë. Shumë këtë goditit të Gent Samitit, mi portë. Rasti parë për Prishtinën në minutën e 16. Portës a i të për u blokua me njerë. Hasan Hyseni tani e ka rastin për Prishtinën, në jashtë portës gjuan. Mundësia e dytë e mirë për Bardekalit që të realizojnë. Nuk e shqytëzoj pak më herët Veliqi. Asta. Çfarë ka bimi aty nga Gent Samiti? Ja rasti për Pushkosovën, goditja Satovcit. Kola është vendimtar me këtë pritje. Betet 0-0, rasti më i mirë për Pushkosovën. Statovci është për dërëj. Shkoj në njerë, nuk pati pozicion jashtë loje, sepse Huseini e mbajti në pozicion të regull Statovcin. Maljopoj, Blesa. Ata një rasti që Prishtina të ndëshkoj. Goditje e mujë është 1-0. Kërë ndëshkimi dhe dush një fëtëm që i vjen Pushkosovës. Para një minut i mundeshte në përsi 1-0 dhe shë vetën e disa vantajsh tani. 0-1. Ardian Muja realizon dhe kjo është goli i tij i parë me panelën e Prishtinës në Super League. Forte! Kjo... Pasoj për Blesan. Muja ka mundësi të realizoj golin e dytë. Goditja e Hasan Hysenit, 19 sekonda, ka që mjaftuan Prishtinës në pjesën e dytë për të realizuar. Rritje e madhe padyshim për Ardian Mujën edhe në këtë gol, të parin e shënoi të dytin e asiston. Goli më i shpejt i shënuar si vjet në pjesën e dytë në Super League. Vetëm 19 sekonda i deshën Prishtinës. Rahim Laval, penalti për Pushkosovën. I bindur gjyqtari Gent Snuza që ishte dërryrë Abazi Kshajradhe gjuan penaltin dhe realizon për 1-2. Minuta e 5 të pjesës e dytë. Pushkosova motivohet taj Prishtinës me këtë gol në këtë moment në të marrë një rezultat pozitiv. Rahim Laval. Ja rasti për Fushkosovën, a bazi gjuan, pret Kolaj, me këmbën e majtë e ka ndalur ato që po shkonte në rrjet. Nuk ishte shumë e fuqishme, nga afërsia 4-5 metra distancë nuk arriti të realizon të Abazi. Shkojnë edhe njerë. Markimi Huseinit e kryeziu që gjuan me kokë, mbi port. Goditja, shkojnë edhe Ruqi që ka dalë për para, a do tjetë momenti i ti të shojmë. Lartë ishte Arkimi. Goditje me kokë nga Kutlovci, ka dalë për tjerë 2-2! Ivkic barazon rezultatin për Pushkosovën! Sa po ka nisur minuta e fundit! Dhe ja se qëfar do të thotë kjo pikë, ky barazim për Pushkosovën. Para mendoni qendër mbrojtësi sloven që është golashnuesi më i mirë i Pushkosovës në këtë edicion. Goli i tretë që shënoi. Dhe padyshim që do të jap shumë motiv Pushkosovës për vazhdimin e sezonit, ndonë se kaq parazën Pushkosova në momentin e fundit. Një pik me shumë vlerë për skuadrën e